Përgatisim një byrek me pul dhe pace. Ok. Pace, jo më kotë pace. Pra që t'jemi në korent të së djeshmes, unë e përcjell recetën të tillë. Çfarë na duhet për këtë byrek? Na duhen petë gatshme kamaron, sepse ju ndihmon. Ju ndihmon për këtë byrek, ju ndihmon kjo petë gatshme. Kos, bez, gjalp, miell, kudra që të bëhet pjesa e paces. Dhe pjesa e mbushjes është një shipulës. Një shipulës që bëhet me erza të ndryshme, me piper të kuq. Unë kam vendosur të gjitha këtu brenda, të gjitha këtu piperin e kuq, hudrën, kripën, piperin e zi. Piperin e zi kam vendosur dhe pak fare turmeric, pak fare kam vendosur. Çfarë? Jo vetëm për ngjyrën, vazhdimisht them ne nuk gatuajmë për ngjyrë, ne gatuajmë për shije. Por pse jo? Por pse jo? Çdo gatim kalon përmes shikimit. Jo kështu. I futemi direkt punës. Normalisht që petën e kam mbështjell për ta ruajtur atë që mos thahet. Fino që vërtet e them dhe më pëlqen. Kjo fraza ime më pëlqen shumë, pra që e rrok produktin. Empanatë të mbyllur hermetikisht, mos thahet për shumë rastin konkret të petës, ajo do të qëndrojë butë, sikundër e kemi nxjerr nga paketimi i vet, për ta ruajtur dhe që të mos ndikojnë ndriçimi apo ajri më ngrohtë për të thara ata apo për t'ia prishur strukturën petës në mënyrë që ajo të mos ketë mundësi pastaj që të hapet mirë apo të mbështillet mirë. Na ndihmon letër telefoni Fino Sekundur edhe gjithë produktet e tjera nga kompania Fino për sa i takon kuzhinës, është një must në dhe një arsye për të buzëqeshur, sikur ndër është edhe motoja e Fino. Tani, pra, të byrekun e kemi me petë gatshme, sikundër e theksuam dhe si bëjmë në prerje diagonale, normalisht që pjesa. Pra e palosim dhe formojmë një katror me petë. Do mos si të doni ju, presim diagonale. Është domosdoshmërisht, mund t'i vendosni edhe më të vogla. Duhet të gjej mesin sepse mesi këtu gjithmonë dihet që është peta e përthyer. Dhe çfarë? Tokun. Pra kur unë i kaloj dyshe, gjë që më ndihmon, bëj një spërkatje të petës. Petët normalisht do të bien. Pra pavarësisht se duken tani pak më tepër. Duket sikur është voluminoze, por nuk është voluminoze. Është trash si volumi, si volum. Këtu, nga pjekja, ato do t'ulin nivelin e tyre. Unë do konsumoj edhe këtë petën që kam. Atëre juve, ju duhet një pako peta. Që të kryoni, se normalisht e keni edhe në tepsi më të madhe. Më pas të përgatisim mbushjen që e kemi, okay, vendosja e petave dihet tashmë që ka një proces të tillë, po vendosja e mbushjes ndryshon, ëh, sepse secili zgjedh shijen që preferon më tepër për ta ndërtuar këtë byrek. Sot e kemi sjell me mish pule, të cilin e kemi zier dhe e kemi ndarë në copza. Ja ku është tetasi. Dy faqe kuqe beata, pra dy kokra vezë. Ka një ngjyrë të bukur, janë vezë të shëndetshme, vezë plot vlera ushqimore dhe siç e kemi theksuar, patjetër që duhet ta nisim ditën me një kokër vezë për fëmijët sidomos ideale. Çdo paketim mban 10 vezë të zgjedhura me vlera të larta ushqyese, me omega 3, omega 4 dhe që nga ngjyra, jo vetëm së jashtëmi, por edhe së brendshmi, na dikton një mënyrë të shëndetshme të një produkti që ne duhet ta kemi patjetër në frigorifer. Sot do të përdorim dy vezë, të cilët i bashkojmë me kosin, me mishin e pulës, me pak miell, kemi hudra dhe një miks piperna, sikundër e efektuam, piperin e kuq, piperin e zi, kripën. Dominon pak më tepër piperi kuq, të shohim tani në mënyrën se si do t'i grupojmë produktet. Pra, komplet lëryrjen e petës e kemi. Kemi ngrohur furrën dhe vendosim petët për të pjekur pa mbushje, thjesht me spërkatjen e gjalpit të shkrirë. Bëjmë prerje sipas tepsisë formës, ndoshta janë në këtë formën e picës që dhe normalisht që albanëve
Piesën e mesit nuk e ngacmoj fare, piesën e mesit. Okay. Do futet në furë në 180 grad për 25-30 minuta. Vazhdimisht e them në varësi të furës që ju keni. Nuk mbaron këtu, absolutisht nuk mbaron këtu, dhe dersa unë ti largoj pak. Ne shohim në ekran çfarë më duhet. Prezantimin grafik të recetës, siç do ta gjeni edhe në YouTube, e theksoj edhe një herë. Byrek pule me patre. 1 pako peta, 1 kg mish pule, 300 g kos, 100 g gjalp, 2 lugë gjelle miell, 2 vez, 1 thelpi hudhër, spec i kuq pluhur, kryp, piper i zi. Kjo është receta, ndërkohë vijojmë me mbushjen e saj. Pra të byrekut kemi ndosur peta të do të shtoj kosin, si kurse, dhe dy vezët, kuqa lashe, beata. Që janë tepër të freskta. Dhe përveç dhomës ajri që ne nuk i shikojmë, vetëm kur i hapim, e kam thënë vazhdimisht këtë gjithë çfarë, ku kuptohet? Kuptohet që veza, rumbullaksia e vezët, e verdha e vezës nuk prishet. Pra, shkëlqimi i saj nuk prishet e verdha e vezës. Pra, këtu ne e kuptojmë. Dhe e kam vendosur edhe syrin e kam hapur të sobës. Dhe bëjmë përzierjen e kosit e vezët. Pra, normalisht që këtu do të shtoj edhe hudrën, dy thelpit e hudrës. Dy herë kemi gatuar, pra, paqen e Kosovës dhe paqen e Dibrës. Çfarë ka paqja e Dibrës, plus ka kokën e vezës? Për anëdhisat që donin të dinin ndryshimin e paqes së Dibrës pas të Kosovës. Do ta kaloj. Na. Nxehtësi. Nikë të lutem, këtu pak fare ujë, shumë pak fare ujë. Ose më saktë pak buljon mishi pulës që është tek... Bëjmë dhe shplarje një kohësisht të enës që ne kemi kosin. Dhe në momenti që unë kam zjerë pulën, kam lënë pak buljon. Që t'i japë edhe shijen. Shijen e nuk na duhet asë njëherë e grupuar në një vënd. Pra ndaj dhe arsyeja që unë vendosa buljonin këtu. Sepse shumë mirë dhe pa ujë, unë e kam të krijuar masën. Ja, pra aty s'na mbetet gjithë vetëm piperi kuq edhe mishi pulës. Pra furën në momentin që piqet byreku në 180 ose 200 gradë, në varësi vazhdimisht, në varësi të furës, sa është nxehtësia. Dhe minutazhi, sërish dhe minutazhi luan sërish nga fura. Nga fura dhe nga marka. Këtë paqe që unë kam, këtë masë, qulli, unë do të ashtoj në momentin që do të heqë byrekun. Ja pra ku unë kam, që do të largoj pak më tutje. Okay, dhe aty do të ashtoj. Dhe këtu tek. Pula, që unë e kam coptuar. Shtoj piperin. Do shtoj piperin. Sikur se duat të shtoj edhe pak vaj niki brënda. Pra këtu vaj u liri. Pak vaj u liri, sepse vetë bëre ku ma më ka gogja gjalp. Kaq. Dhe do t'a lë për marinimin që të marin shien e erzave. Dhe byrekun duhet ta shohim pak se duhet jetë pjekur, po, pa tjetër, është gati. Është gati? Po, është gati. Sa të zihet rizi, ne rregullojmë byrekun ton. Dëgjoj, po më... Kemi. Jo, fura jon... Po na surprizon. Po kemi marrësin e kemi këtu. Ta marim. Edhe pula është marinuar. E vendosim këtu, ashtu. Pra, e vendosëm pulën e zirë në copëzat të vogla, e marinuam me piper të kuq, që duket që është në sasi të konsiderueshme, pra për ta marinuar dhe për ta lyer mirë nga të gjitha anët copëzat e pulës, kemi vendosur brënda edhe pak vaj ulliri, edhe piper të zi. Masa e çorbës është këtu me kos, me dy vezë beata, me hudhër të grirë imët,
Edhe me pak miell, e trazuam dhe ato mirë-mirë derisa i dham një ngjyrë dhe një masë kremoze, tani të shohim ndërtimin në vijim. Pra, masën e pulës ta vendosim këtu. Kemi të gjithë. Normalisht edhe. Unë nuk e kuptoj për që do të bësh, do të ndërtosh, kështu si pas mënyrës që të ketë dhe syrin e gjitha, po se kuptoj, unë të vendosja aty brënda këtë masën, midis petve. Nëse ne temi tradicionale, tradita e ka kështu. Tradita e ka kështu, dhe unë duat të jenë pas traditës. A, se jam edhe nëse tradite, jo për një gjë. Jo, d'akord, këtu nuk e vëndushim. Po, po. Por, më duket si një loj mënyret... Si. Si, të duket... Pak e vështi për ta konsumuar, ndoshta. Absolutisht jo, sepse ti petët i ke të prera. Dhe pjesën e byrekut, e të mishit... Ashtë aty në qëndër në mes dhe... Ja, do të provojmë, do të shofim dheri në fund, të kësa ajo do të piqet edhe do të marri formën e vetë të servirjes. Gjok, si që... Gjok, shatë? Ka një zanat. Ka një zanat. Petët, si që ndoqëm, janë... Si është ajrosura mirë, të vendosura në tepsi dhe të yndyrosura. Pra pas çdo 2-3 petë që kemi vendosur, kemi shtuar në të gjalpin e shkrirë në kushtet ambienti, në temperaturë ambienti. Normalisht këtë pjesën këtu, në fund fare një patjetër, një petë ose 2-3 petë të cilat kanë një formë të rregullt, formën e rrumbullakut të tepsisë, i poqem para se të piqnim, i bëm një prerje, jo deri në fund. Dhe tani po i shtojmë këtë mbushjen që... Këtë pjesën, komplet, mbushjes, mua më duhet që të zbusit gjdo petë, gjdo petë. Nëse unë këtë masë, Niki, do të kësha rendosur brënda, breku të dilte i qullët. I qullët? Pa tjetër. Pra ndaj dhe quët pache. E të bëmi përmbledhje të breku të pache. Një brek tradicional, të shojmë pak listën me produktet për të përfunduar, sepse të vendosim sërisht në furë për të pjekur, për të marrë formën e vetë, pëse të servirje, shumë, shumë pak, shumë, shumë pak. Një pako peta, 1 kg mishpule, 300 g kos, 100 g gjalp, 2 lukë gjele miel, 2 vez, një thelpi hudër, një spec i kuq plur, një lukë gjele, kryp, piper i zi, byrek, pule me pache. Këtë tjetë dhe mënyra e hedhjes në kanalin tonë dhe njerë në rrezet djeli në YouTube. E vendosim? Atere, ne nuk na duhet pjekje. Në momentin që ne e kemi fikur furën, e kemi fikur furën, atër e shkon brënda. Kaq, nuk duhet asgjë tjetër nuk më duhet. Sepse nëse do të kalojmë në proces termik, normalisht nuk do kemi këtë rezultat të këtë byrekut. Qartë, pra po e fik furën dhe po e vendos. Po, po. Ne Solli Albana në një mënyrë krejtësisht të veçan dhe interesant për ta serviru, cila zonë mund të apërgatisi këshu, mund të komunikojmë edhe përmes anvisave. Nëse keni dëgjuar që do të komunikojmë me ju, mund të telefononi që të na thoni se si e gatuani ju këtë byrek pule me pache, një pako peta, sepse kam njësa që i vendosin dhe brënda, kam përshtypjen këtë pjesën e mishit vetëm, 1 kg mishpule, të cilin do të coptoni në copsat të vogla, 300 g kos, 100 g gjajp, 2 lukë gjele miel, 2 vez, një thelpi hudër, spec i kuq pluhur, kryp, piper i zi. Byrek pule me pache. Shpjegim më të qartë, më të plot, nuk do kishim kohë në televizive njërë tjetër për të a bërë kaq të qarta dhe të thjeshta.